Po, bukur, shumë bukur. Atëherë do ta fillojmë me eklipsin e Hënës, e të cilën mua kanë ardhur shumë mesazhe dhe më kanë pyetur në çfarë ore është, në çfarë ore është. Do ta zbulojmë tani. Do të ndodhi në 25 mars në mëngjes, nga ora 6 deri në orën 11 të mëngjesit. Sido që të jetë këto llogaritje që të eklipsit të Hënës dhe të Diellit që do të flasim pak më vonë, bëhen sipas astrologjisë vedike, siderike dhe jo perëndimore, pra jo ato që jeni mësuar të dëgjojmë nëpër televizor. Kjo lloj astrologjie është shumë e vjetër, është më e lashta dhe më e saktë dhe më moderne. Pra të gjithë këto astrologët në botë, kur domethënë e dinë që do vrim me 25 mars, në orën kaq, edhe kjo ora që thamë së bashku unë tani është për Shqipërinë. Janë dy planete, Rahu dhe Ketu, sipas astrologjisë vedike tani, okay? Janë dy planete shumë të rëndësishme që krijojnë eklipset. Pra këto janë, nuk është si pas tokës rrumbullakët ku thuhet që ke parasysh, ato që në kam suar në përshkolla, jo po toka për balë, djelit, djeli me hënën, jo. Këtu janë dy planete shumë të rëndësishme, Rahu dhe Ketu, që quen planete hije. Po, sepse ato nuk duken, janë hije dhe të dalin për para djel, për shumë do dalin me 25 Mars, planeti Ketu, okay, do dalin për para hënës, për balë hënës, në regullë? Dhe kjo quhet eklips. Tani, sa për kuriozitet, fjala eklips, unë e kam bërë etimologjinë e kësaj fjale, po sepse njerëzit nuk e dinë, nëpër botërisht unë jam dëgjuetare. Besoj e ke dëgjuar nxënësja e Petrozhej. Dhe pra operatorët e lirë kam mësuar nga mjeshtri, dhe është gjuetari më i mirë në Shqipëri, s'ka si Petro. Tani, eklips në gjithë botën thuhet sikur është vjen nga greqishtja e tjerë si thuhet domethënë gënjeshtra e natyrave. Ka lidhje edhe me atë fjalën greqisht, por po të shkojmë tek shqipja e dallon më shumë thjesht fare. Ek është hek, me hek, me heq, me heq. Kjo është fjalë shumë e lashtë dhe shumë ndër imagjino dhe norvegjishtja ose gjuhët skandinave kanë ikje, domethënë me heq. Heq ose ik, ek, ik, eq, k-ja dhe q-ja janë njësoj. Pra, fjala ek është hek, në regull, li është lë, e lë jashtë, të më dhënë, e lë. E përjashton, sepse hum fare dritën hëna në këtë rast, ashtu se dhe dili, kur në dhe eklipsin. Dhe pësë është ba ashtë. Pra, shkurt mua beti eklips të thotë e hek, e lë, e ba e lë fare, e lë jashtë. Dhe në fakt edhe etimologjizimi kësaj fjale sipas botërisht, kjo është e njëjti kuptim është, pra sisa kollaj ka shqipja. Edhe në fakt edhe kjo PS-ja klipse, pse, që mbaron me pse, lidhet me është me emocionet, me fjala psikologji nga kjo vjen. Psiqik, gjithë këto me mendjen. Ke parasysh? Dhe në fakt lidhet edhe me rënjën shqipe pse, domethënë kur nuk e di përgjigjen. Atëherë me kjo astrologjia vedike, që janë llogaritje të sakta, gjërat ashtu siç ndodhin në qiell, live, janë me llogaritje të tokës së shesht. Okay. Pra jo të tokës rrumbullake. Kjo është me tokën e shesht. Pra po flasim për diturit të paktën për mendimin tim, për diturit të sakta. Astrologjia vedike, domethënë nuk njihet shumë, është do vi tani. Në fakt nëpërmjet meje do ta marrë vesh shqiptar dhe për sa që do vi. Eklipsi Hënor ndodh në shenjën e Virgjëreshës, në rregull? Dhe do të ndodh pra me 25 mars 6 deri 11 në mëngjes. Në rregull? Dielli në përgjithësi simbolizon shpirtin, Hëna simbolizon mendjen dhe Toka trupin ton fizik. Në këtë ditë është shumë mirë që këto të treja harmonizohen me njëra tjetrën, unifikohen. Në rregull? Pra, gjatë eklipsit është shumë mirë njerëzit që mund të mendojnë të bëjnë meditim. Në qoftë se ata për shkak që jam mësuar që bëjnë meditimin, sidomos që ndërzim në trupit që unë mësoj studentave të mi filosofshëm. Gjatë eklipsit të bësh meditim, pra të kujdesesh për veten, të futesh si më thën pak tek mendja jote, të jep 1000 herë rezultate më të mira se sa ditët e tjera. Edhe njerëz që nuk e bëjnë shpesh, mund t'i japun disa këshilla të vogla. Edhe pak. Nuk duhet ngrën ushqim, as nuk duhet pirë as ujë, as ngjyrë. Sepse në qoftë se neve ham shumë ushqim, trupi ynë ngarkohet dhe ajo energjia që ti mund të përdorësh për të tretur ushqimin, mund ta përdorësh për të rritur vetdijen
intuitën tënde të brendshme ose do të shndrohet në negative. Sidomos po ngremish lopë viçi gjatë eklipsit, 100 fishon karmat e tua të këqija. Tash deri në 11 nuk është ndonjë, domethënë njerëzit mbaj Ramadanin apo jo në një muaj etj. Ka domethënë disa news, po gjatë eklipsit mirë është të mos gatuajmë, mos dil jashtë, mos e shiko hënën, mos e lavdëro, sepse është hëna është duke u kollofitur, si më thënë, duke u kollofitur, ose duke u duke mbaruar drita, është duke u shuar, si një farë mënyrë e vdekje e shkurtër, okej? Okay? Dhe kur ti e shikon, do më thënë, nuk është gjë e mirë për ty që e shikon. Pra kur, dhe pas taj, kur mbaru eklipsit, dek drita për sëri, quhet pra rilindje. Në regull, është dhe një farë transformimi, sepse kjo gjë do të ndryshoj, do të transformoj dhe ty, do më thënë, energjin tënë të brëndshme, gjatë eklipsit. O, do të ndodhin shumë gjëra pas këti eklipsi, pra efektet e këti eklipsi do t'jenë për gati 2 vjetë. Pra, kjo ndodhë nga 6 dhe 11 e zënë, ne na duke si mbaroj, por efektet pasoja dhe kësaj, edhe qoftë që në gjëra që ndikojnë tek ne personalisht, do t'jenë me efekt të gjatë. Si do që t'jetë gjatë eklipsit, ose atë ditë të eklipsit, mirë është që të mos marrësh vendime të rëndësishme. Në regull, mos filloj gjërat të reja ditën e eklipsit, sepse drita është duke u fikur, kupton, edhe domethënë gjërat që ti do fillosh do të shkojnë jo mbar. Mund të bëjnë që të mbasësh ekuilibrin tënd, domethënë mos vepro në mënyrë impulsive, nëse ke takim ose gjëra të ditë, merre pak me qetësi, kujdes me marrëdhëniet tua personale me bashkëshortin ose të dashurin ose të gruan, burrin, etj. Etj. Por edhe marrëdhëniet profesionale, sepse hëna është në shenjën e virgjëreshës. Domethënë drejtohet nga Merkuri dhe domethënë organizimet, takimet, kujdes. Hëna e plotë është gjithashtu, njerëzit nuk e dinë dhe asi kanë vesh për ta mbajtur vesh këtë gjë, por hëna ndodhet në një yësi që quhet hasta dhe ka lidhje me duart. Duart, domethënë mund të masazho pak duart atë ditë. Dikujt dhe mund t'i dhemi më shumë, dhe ose ka ditë shka me duar, regu? Që ndërzo duar, që fëse merë vesh, të më thënë, bëj masaj pak duarve, në regu, luj pak me varës, krem. Njerëzit në përëndra mund t'ken ndoshtë altima astrale atë ditë, sepse Ketu është një planet që, dhe më thënë, dhe për para hënës dhe je këto efekte. Mund të takë, për shumë lëndrat, njerëzit mund të shofin lëndrat, me njerëzit që nuk jetojnë më për shembull, që kanë humbur, po mund të kenë dhe vizione iluzionare etj. Por në aspektin e njerëzit për shembull që kërkojnë vetdije dhe që kanë punuar me veten deri diku, për shembull ata njerëz do të kuptojnë gjëra që nuk i kuptonin më përpara. Do të ndryshojë paradigma e menduarit të tyre. Pra dhe do ta ndryshojnë fatin për mirë, pozitive ose negative në bazë të pozicionit të hënës që gjithë secili ka në horoskopin e vet. Tek astrologjia që çdo njeri është i veçantë, shkurt muhabeti dhe ka pasojat e këtij efektin në bazë të karmave, në bazë të gjërave. Po planeti Ketu që mbulon tërësisht hënën, pra që hënën. Planeti Ketu pra lidhet, si më thënë, dhe me të kaluarën ose paraardhësit e tu. Pra ëndrat mund të shikosh në gjë, mos u çuditni, domethënë. Por Ketu ka dhe lidhje me ndarjet. Pra kujdes me ndarjet, po. Prandaj marrëdhënia me bashkëshortin ose këta të ditë njerëzit ose me gruan ose me burrin apo kujdon duhet të kenë pak kujdes, ta mbajnë pak veten. Sepse hëna është dhe plot, prandaj nëse bëjnë meditimin direkt balancohen dhe nuk kanë kështu lloj problemesh. Por nëse nuk e bëjnë, atëherë nuk kanë kontroll ndaj vetes. Hëna ndikon tek ndjenjat, emocionet tona. Për shembull neve në shqip themi a je me hënë të mirë sot, a je me hënë të keqe. Dhe është hëna. Dhe më thënë hëna ndikon të këtë mëndja jonë. Mind, moon, dhe thënë anglisht, vjen nga moon, menje. Pra, që ku liber emocional, kujdes. Tani, unë do të këshiloja disa mantra që çdo kush mund t'i thot, edhe njerëzit që nuk e din fare çfarë është meditimi lotusoshëm, sepse unë jam drejtuese meditimi lotusoshëm, besoj këtë gjuar. Edhe kemi shumë vjeta në Shqipëri, jemi plot, qindra, edhe është falas, çdo javë unë organizoj, kush dëshiron mund të vi, mund të thjesht shkruaj një mesazh. Mirë është të qetësosh veten, të ulësh këmbë kryq në tokë, kush tek shtëpia, dyshemë, dhe të bashkoj duart me njëra tjetrën dhe thuaj me z,
Afirmimet, unë jam një qënje, dua vetës të mirën. Unë i dua vetës të mirën, asë një qënje nuk mund të kushtoj një qënje tjetër, unë dua të evoluoj, unë dua të dal nga vuajtjet, unë dua gjërat mirë. Që është Diellor. Dhe ndodh në dark, ora 18 deri 23 në dark, dhe më dhe në 6 deri në orë 11 të darkës. Kjo është për orar shqiptare. Rregull, dhe dielli në këtë ditë do jetë tek shenja e peshkut dhe drita e tij do fike, pavarësisht se është dark për neve, por në Amerikë ose në këto vende tjera është dita, apo jo? Pra dielli është, nuk është i iku. Dhe atë ditë në këtë orë që tham, Rahu, pra planeti Rahu do dali përpara diellit do e mbuloj tërësisht. Rregull, dhe kjo quhet si, më thën, pa ai pa han diellin. Kemi për shkak në mitologji shumë ose edhe të hënës kemi mitologji ujku që han a në për filma, ujku që han hënën ose që ujku që ulërin në kur është hëna e plot. Ja, kjo është pikërisht këtë tregon. Ja, dhe gjëra janë gjëra reale, domethënë që ndodhin me të vërtet. Duhet kemi vetë dituri. Tani nuk është mirë të shohësh as diellin atë ditë. Okej, okay? Biles 8 prill, sidomos, domethënë sigurisht në darkë nuk e shohim, por atë gjithë ditën, më sakt, më mirë mos ta shikon, mos e lavdëron, mos sepse është duke më thënë po ikën drita, është si të lavdërosh një gjë të keqe, po hahet nga një qenie tjetër. Një soi si e si hënës. Mirë është mos të hash, mos të pish, mos e rëndo trupin, bëj ndonjë bamirësi atë ditë, jepi ndonjë lypsi ose bëj diçka, domethënë sepse dielli është zemër mirë. Po dielli është zemër mirë, na jep neve dritë gjithë vitin. Domethënë në atë moment, domethënë duhet bësh pak si dielli, të japësh. Qëndërzimi është më e mira, pra edhe kjo meditimi ruan energjitë diellore dhe hënore brenda trupit tënd. Kujdes njerëzit që kanë shumë ego, sepse dielli përfaqëson jo vetëm bamirësinë, gjërat mira, por përfaqëson dhe egon. Njerëzit me ego ose që kanë planetin diellor në horoskopin e tyre shumë të dobët, në këtë kur bie kur tjetë eklipsi, do i ulet egoja. Sepse planeti Rahu do t'i zgjoj pak. Do me thënë, Rahu, dielli dhe mërkuri do t'jen tek shenja e peshqve atë ditë, dhe dielli pra është jo shumë i mik me Rahu në këtë planetin që po e hanë, si me thënë. Pra prandaj ka pak konflikte, mund të shkaktoj tek njerëzit pak frikë, stres, prirje negative, pak agresiv, egoist, dominues. Në atë ditë kujdes, ruani veten. Prandaj meditimi, qetësimi vetes, komunikimi me të tjerët është shumë i rëndësishëm atë ditë, sepse dhe Merkuri që është komunikimi është aktiv atë ditë me Diellin dhe Rahun. Njerëzit do shohin, por do shohin më shumë dritë të brendshme, drita jashtme fiket, drita e brendshme tek njerëzit që kanë diellin e fortë në horoskopin e tyre, do të në fakt mund sillin më shumë lumturi në kuptimin që do pyesin më shumë veten, a më pëlqen mua kjo puna që kam me të vërtet? Do thonë do shkojnë tek intuita, do të rritet, do përpiqen që të kërkojnë dritë më shumë të vërtet, dituri, këto gjëra. Dhe në gjatë eklipsit të diellit mirë është themi unë dua dituri, mantra, mund të thuash me zë, inteligjenca vjen nga natyra, unë duhet përmirësoj lidhjen time me natyrën, me krijuesin që ndërën gjithë shkaje, unë duhet balancoj veten. Këto janë mantrat për eklipsin e diellit,